Dy aleat evropian të presidentit rus Vladimir Putin janë sëmurë sipas raportimeve, disa ditë para se të merrnin pjesë në një paradë të ditës së fitores në Moskë. Udhëtimet e presidentit serb Aleksandar Vučić dhe kryeministrit slovak Robert Fico në Rusi janë vënë në pikpyetje për shkak të shqetësimeve të raportuara shëndetësore. Parada e ditës së fitores e planifikuar të zhvillohet më 9 maj, kujton poshtjen që aleatët i bën Gjermanisë naziste. Ky vit shënon 80 vjetorin e përfundimit të luftës së dytë botërore. Parada e ditës së fitores në Moskë është ndërruar me kalimin e viteve nga një festë fitores ndaj Gjermanisë naziste në një ditë për të mbështetur patriotizmin rus. Ajo është zgjeruar gjithashtu që nga fillimi i pushtimit të plotë të Ukrainës nga Rusia në shkurt të vitit 2022, veçanërisht pasi media ruse i portretizon Ukrainasit si nazist. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka thënë se nuk mund të garantojë sigurinë e liderëve botror që marrin pjesë në këtë ngjarje, duke krijuar spekulime nëse Ukraina po planifikon një kundërsulm atë ditë. Vučić njoftoi sëmundjen e tij kur ju desh të ndërpriste vizitën në Shtetet e Bashkuara. Presidenti serb u konsultua me mjek ndërsa ndodhej në SBA, të cilët e këshilluan të kthehej në Beograd, raportoi The Moscow Times. Kardiologu Dragan Dinčić nga Akademia Mjekësore Ushtarake i tha medias ruse RBC se presidenti përjetoi dhimbje në gjoks që lidheshin me tensionin e gjakut. Ai duhet të takojë me disa republikanë të profilit të lartë gjatë vizitës së tij dhe udhëtimi i tij në Moskë është ende në pikpyetje. Nga ana tjetër, Fico ka hedhur poshtë raportet e medias se ai nuk është mirë. Mediat slovake filluan të vinin në pikpyetje shëndetin e tij pasi anuloi një javë aktivitetesh dhe paraqitjesh. Fico ka thënë se nuk po i ndryshon planet e tij për të vizituar Moskën më 9 maj për paradën. Një antar tjetër i partisë së Ficos, Jan Richter, i tha mediave se parada ishte në kujtim të luftës së madhe patriotike. Ai shtoi se zgjedhja e kryeministrit për t'u larguar nga planet e tjera mund të jetë për shkak të efekteve psikologjike të mbijetesës së një atentati më 15 maj 2024. Fico është i vetmi udhëheqës i një shteti të BE-s që planifikon të marrë pjesë në paradë. Politikani slovak Jan Richter i tha Aktuality se vizita në Moskë nuk lidhet me luftën midis Rusisë dhe Ukrainës, por me respektin për kujtimin e luftës së madhe patriotike. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky për mediat ukrainase tha se ne nuk mund të jemi përgjegjës për atë që po ndodh në territorin e Federatës Ruse. Ata ju ofrojnë siguri dhe për këtë arsye ne nuk do t'ju japim asnjë garanci. Çfarë ndodh më pas? Parada është planifikuar të zhvillohet më 9 maj në pritje që të marrin pjesë personalitete të tjera si presidenti kinez Xi Jinping, presidenti bielorus Aleksandr Lukashenko dhe presidenti venezuelian Nicolás Maduro.